Kemi kaluar në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për negociatat mes Shqipërisë dhe Greqisë për zgjidhjen e çështjeve problematike, si dhe për atë që duhet presim nga takimi që sapo ka nisur në Korçë mes dy ministrave të jashtëm, ai shqiptar Ditmir Bushati dhe ai grek Nikos Kocias. Është bashkuar me mua në studio Aleksandër Çipa, cilin e përshëndes dhe falenderoj. Shkënaqësi, përshëndetje. Sigur se thash, dy shefat e diplomacive janë mbledhur në Korçë, një takim që është një vazhdimsi e një procesit nisur në Kretë. Cilat janë pritshmëritë tuaja për këtë proces? Por duhet pojmë faktin që jo vetëm metaforikisht, por ndërsa në periudhën e beharit marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë zyrtare ishin të ngrira, tashëm që jemi në stinën dimërore, këto marrëdhënie duket se kanë hyrë në një situatë të bisedimeve të nxehta. Praktikisht takimi i Kretës i realizuar kohë më parë dhe tashmë vizita e nisur e ministrit të jashtëm dhe e një delegacioni të nivelit të lartë të Ministrisë së Jashtme të Greqisë në qytetin e Korçës merr një domethënie të posaçme. Të posaçme për arsyeën e agjendës që është para njoftuar se cila do të jetë. Ministri për Evropën dhe jashtme i Shqipërisë, zoti Bushati, i ka ndarë në 3 kolona çështje që do të diskutohen në takimin kokë më kokë mes dy ministrave. Diskutim ky i nisur paraprakisht edhe në takimin e njëjtë mbajtur në ishullin e Kretës. Në këtë diskutim, sipas ministrit, do të ketë çështjet karakterit historik dhe këtu merr në konsiderat çështjen e ligjit të luftës, aq të debatueshëm, çështjet e luftës që parashikon ky ligj dhe kontekstet që krijon ky ligj arkaik, mandej çështjet e pronave të shqiptarëve dhe çështjen çame e cila njihet. Në bllokun e dytë të çështjeve parashikohen çështjet të aktualitetit ku sipas ministrit Bushati do të jenë çështje të konsullore, çështje të lejimit dhe drejtimit të automjeteve për shqiptarët, çështjet e teksteve në shkollat dhe kryesisht edhe në shkollat e emigrantëve dhe aspektet tjera të karakterit social dhe ekonomik që lidhen drejt për së drejti me emigracionin shqiptar në Greqi. Ndërsa në bllokun e tretë parashikohen çështje që kanë të bëjnë me shikimin nga e ardhmja dhe natyrisht këtu bëhet fjalë për aspekte që lidhen me aq të mbajtura në një lloj status quo-je në agjendën e marrëdhënieve diplomatike, bëhet fjalë për zonën e lirë ekonomike, bëhet fjalë në mënyrë të posaçme për marrëveshjen e pa implementuar dhe të rrëzuar nga gjykata jonë kushtetuese për sheldin detar, por edhe çështje të shenjimit të kufirit toksor midis dy vendeve. Pra mendon se do të kemi një marrëveshje për ndonjë nga këto pika? Nuk besoj sepse këto janë çështje që nuk mund të ezaurohen me një takim. Janë mbajtur gjatë në historinë e relacioneve diplomatike midis Greqisë dhe Shqipërisë dhe kur them gjatë nuk kam parasysh vetëm çështjen e 27 viteve të demokracisë në Shqipëri, por këto janë të kalenduara si të tilla qysh në fillimin e luftës së parë botërore dhe më pas. Por harrova të thosha edhe faktin kur në bllokun e parë të çështjeve historike nuk diskutohet që përfshihet edhe pika më e diskutuar që është ajo për ngritjen e memorialeve apo varrezave të ushtarëve grek të rënë në territorin e Shqipërisë administrative dhe natyrale në periudhën e luftës greko-italiane ose italo-greke të viteve 40. Zoti Çipa, ndodh diçka. Një ditë më parë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ishte në Maqedoni, vend me cilin Greqia po zhvillon gjithashtu një proces negociator. Edhe në përgjigje të interesit gazetarëve u shpreh se pa zgjidhur çështjen e emrit, Maqedonia nuk mund të futet në NATO. E njëjta gjë ndodh pak a shumë me çështjen e minoritetit që është lakuar shpeshherë si problem. A vjen Greqia në një pozitë superiore, pra që marrëveshja është më shumë në interesin tonë, duke qenë se jemi vende që synojmë integrimin? Për arsye të logjikës edhe të së vërtetës, ne nuk mund të ndërtojmë kurse si një analogji midis kontestimit të emrit të Maqedonisë nga Greqia zyrtare dhe çështjes së pakicës greke në Shqipëri. Duhet ta kuptojmë që çështja politike dhe diplomatike që tenton në mënyrë konsistente në periudhën e postkomunizmit ta mbajë në agjendë Greqia, është çështje që pretendon jo vetëm çështje të mbrojtjes të drejtave të pakicës greke që jeton në Shqipëri, por ka një pretendim i cili është shumë i
do të thoshja, shumë kompleks, i ndërtuar dhe i mbajtur në mënyrë imponueshëm në relacionet shqiptaro-greke, për zgjerimin demografik të numrit të pakicës greke, dhe ky është pretendim i njohur, sikundër edhe të zgjerimit të prezencës gjeografike ku jeton pakica. Dhe këtu kam parasysh, jo më kot Greqia ka implementuar në periudhat e 20 viteve të fundit politika për zgjerimin e identitetit të pakicës etnike greke me kategorinë të karakterizuarit homogjenët grek në Shqipëri. Dhe kjo është një gjë abuzante, e pa drejt, dhe kam përshtypjen se futja në agjendë e tillë. A egzagerohen kërkesat për minoritetin grek? Natyrisht, por jo në mënyrë të bujshme. Është tipikisht një sjellje e rafinuar e diplomacisë greke për këtë çështje. Ndërkohë, marrëveshjen kush e do më shumë, Greqia apo ne, në cilin... Ne jemi të interesuar për të ringritur pretendimet dhe diskutimet në nivelet e larta të diplomacisë preventive, atë që unë e quaj faktorizimin paritar të problemeve, që do të thotë, në Shqipëria me Greqinë ka një relacion më kompleks, duhet të kërkoj identifikimin e pakicës në kuptimin më absolut të fjalës dhe në konform konventave europiane të pakicave etnike që jetojnë në territorin e Greqisë, një gjë e tillë nuk pranohet. Së dyti, është një pretendim i parë edhe i mbajtur në aulat e interpretimeve diplomatiko-historik që lidhet me historinë e Çamërisë, dhe së treti, çështja e pronave që kanë të bëjnë jo vetëm me territorin, do thoshja, të njohur në pikpamjen historike dhe gjeografike të Çamërisë, por edhe me prezencën e indit shqiptar në territorin e shtetit grek. Vetëm pak pasi Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati pranoi në studion e emisionit të Najt Ilvatare se në tryezën e bisedimit është shtruar edhe çështja Çame, pati reagime të forta nga opozita, e cila e cilëson një çështje inekzistente. Përse gjithë ky reagim i shfrenuar ndoshta nga opozita greke? Pse është kaq e vështirë të pranohet ideja e diskutimit çështjes Çame? Unë mendoj që reagimet për çështje kaq të ndjeshme që kanë mbajtur me ushqimin e tyre shpirtëror gjithë nacionalizmin e vendeve të Ballkanit në kampet opozitare të vendeve përkatëse janë të njohura, dhe ne duhet i pranojmë si të tilla. Reagime të tilla natyrisht kemi edhe ne në momente të caktuara, sepse çështjet kombëtare janë çështje të ndjeshmërisë së lartë, jo vetëm populiste, por të ndjeshmërisë së lartë qytetare. E vërteta është që Greqia ka manifestuar një refuzim kategorik të pranimit qoftë edhe të termave që lidhen me prezencën e çështjes Çame dhe kryesisht me atë që ne e konsiderojmë historinë reale të ndodhur në relacionet në atë vend dhe natyrisht në relacionet midis dy vendeve tona dhe dy popujve tanë. Por tashmë kam përshtypjen se edhe opinioni, edhe diplomacia greke janë disi më të emancipuara për këtë çështje. Ka një lloj pranueshmërie përderisa është bërë pjesë e leksikut dhe e dialogimit në nivelet diplomatike. Mendon se po diskutohet në tryezën aktuale dhe është një trajtim dinjitoz për çështjen e Çamëve? Jemi në fazën më fillestare të çështjes, por meqense kam qenë gazetar në këto 27 vite, mbaj mend që në takimet bilaterale midis Shqipërisë dhe Greqisë në fillim të viteve 90 apo deri në mesin e këtyre viteve, jo vetëm që nuk përmendej, po konsiderohej si një blasfemi nëse do të përdorej termi apo emri i Çamërisë në bisedimet bilaterale dhe diplomatike. Pra mund ta konsiderojmë një hap pozitiv. Jo vetëm pozitiv, po unë mendoj që është një proces në lëvizje dhe kjo nuk është pak. E qartë, ndërkohë, marrëveshja e detit, sikurse thatë dhe ju, ka qenë një pikë mjaft e debatuar, e sidomos kjo për faktin se ne kemi firmosur një marrëveshje që është rrëzuar nga gjykata kushtetuese. Mendon se do të ketë lëshim nga Greqia, e cila ka qenë e hekur ndoshta në qëndrimin e saj dhe ka refuzuar rinegocimin? Druaj se do të ketë një lëshim, mund të ketë, por një lëshim në këmbim të diçkaje tjetër dhe ne duhet jemi syçelt në këtë pikë. Madje diplomacia jonë dhe autoritetet tona që janë pjesë e delegacionit të negocimit dhe diskutimit të kësaj çështjeje duhet të kenë kurajo që të hapat të kenë të maturuar dhe të jenë të sinqert me interesat kombëtare, me interesat në sy të opinionit publik dhe të popullit shqiptar. Në të kundërta ajo mund të shkaktoj kosto të fuqishme
Madje në rastet të tilla ju e dini fort mirë që në momentet caktuara janë shkaktuar dhe trauma politike për këtë gjë. Periudha kur u reagua për refuzimin dhe që u fut në shqyrtesën juridike të gjykatës kushtetuese, shkaktoi një lloj përplasje dhe krizë politike. Edhe në Greqi nuk përjashtohen situacione të tilla, sepse duket sikur në çaste të caktuara dhe për pika të caktuara, shefi i diplomacisë aktuale të Greqisë, zoti Koçias, ka dëshmuar një lloj elokuence të pranimit apo qoftë edhe të trajtimit të manipuluar të çështjes, gjë që me paraardhësit e tij nuk ka ndodhur diçka e tillë. Por nga ana tjetër prapë është herët për të folur, sepse ajo që zhvillohet në dimensionet hermetike, në bisedime, takimi kokë më kokë dhe në mënyrë të veçantë, përfshirja në ekipet e delegacioneve përkatëse, emrat më të njohur dhe më të spikatur të relacioneve dhe të ndjekjes së proceseve diplomatike midis Greqisë dhe Shqipërisë, të lë të besosh që jemi në një moment të ri, një kapitull ku diplomacia shqiptare dhe greke po fiton kurajon për t'i negociuar apo diskutuar në konkretësi dhe jo më në parimësi dhe në principialitet. Me qartë. Ju përmendet edhe fuqizimin e ligjit të luftës. Çfarë do të sillte diçka e tillë? A sjell ndoshta një fuqizim të besimit të ndërsjellët në raportet tona jo shumë pozitive ndoshta? Unë ndaj pikpamjen se diplomacia greke dhe politika greke në raport me Shqipërinë ja ka dalë ta egzagjeroj dhe ta hiperbolizoj një çështje e cila nuk ka vlerë praktike dhe nuk ka rreziqe praktike. Jashtë quajturi ligji i luftës në Greqi duhet të refuzoj si diçka arkaike, si një rudiment i mbetur nga diplomacia dhe konstitucionalizmi i viteve 40 apo më herët në Greqi. Mirë po, fatkeqësisht pala jon në këtë pikë ka dëshmuar jo vetëm inteligjencën e mjaftueshme për injorimin dhe natyrisht për refuzimin e efekteve të saj, nga ana tjetër e ka përdorur atë për të ngritur në një nivel paritar me çështje tjera që janë shumë më tepër peshë specifike për interesin kombëtar, për interesin ekzistencial të shqiptarëve aty dhe mbi të gjitha për interesin e historisë reale të ndodhur kombëtare shqiptare në hapësirën e Greqisë. Ndërkohë, ndërtimi i varrezave, a duhet lejohet apo ndoshta duhet ndjekur praktika i thjesht një memoriali për të? Druaj se kjo është një çështje që më shumë se sa rrezik për ekzistencën e një memoriali apo mauzoleu eshtrash, është një rrezik për interpretime dhe keq interpretime të historisë. A mund përdoret si pretendim territorial, pra? Nuk druaj se ekziston diçka e tillë. Pala greke është bazuar mbi principe ndërkombëtare të së drejtës së vlerësimit dhe nderimit të të rënëve në raste të tilla. Por pala jon duhet ishte më inteligjence për të mos i dhënë semantika të tjera politiko-historike dhe aq më tepër për të mos mundësuar keq interpretimet etnonacionaliste të rasteve të tilla. Por nëse në agjendën e ngritjes së këtyre memorialeve apo varrezave si mund, madje një pjesë vend nderimesh, siç quhen në terminologjinë e përdorur në bisedimet diplomatike, do të kemi edhe shtim rastesh të tjera ashtu siç është përfolur, por nuk është pranuar zyrtarisht nga ministri jon i jashtëm dhe për Evropën dhe jashtëm zoti Bushati. Kjo do të shkaktonte natyrisht debate të fuqishme politike dhe jo vetëm politike, por do të shkaktonte pse jo një agresivitet në relacionet shqiptaro-greke dhe në raportet midis institucioneve që merren me ngritjen apo kujdestarin ndaj tyre. Pala greke ka marrë përsipër financimin e këtyre, por nëse do ta çoj pretendimin më tej për të ngritur të tilla jo vetëm në bularat dhe në këlqyr, siç është parapar në nivelin e parë të marrëveshjes, por nëse do të ketë një pretendim për ta zgjeruar hartën e prezencës tyre, atëherë kjo do të ketë një semantik më të fortë të interpretimit dhe keq interpretimit politik, sesa do të ketë vlerën reale të pretendimit për të mishëruar Greqia një lloj nderimi për ata që kanë rënë në luftën e parë botërore. Dhe madje, të jemi të sinqert, një pjesë e mirë e komentojnësve dhe interpretëve të nuancave diplomatike të takimit të Korçës, po e diskutojnë dhe mbajnë në sy të vëmendjes dhe të interpretimit edhe faktin pse takimi bilateral është lënë në qytetin më të afërt jugor me Greqinë, që është Korça. Ndërkohë, zgjidhja e problematikave, duke qenë se jemi në një vit që shpresojmë të hapim negociatat, mendon se mund të jetë një hovë pozitiv drejt arritjes së këtij qëllimi? Po, është vërtet.
fakti që tashmë kemi kaluar nga një periudhë e gjatë e ngritjes së refuzimit apo të mos mbajtjes në zhvillim të një kalendari takimesh, bisedimesh dhe aq më tepër shkëmbimesh diplomatike, kemi arritur në një moment të ri të intensifikimit të kontakteve, të ndërtimit të një simetrie të këtyre kontakteve. Sikundër ndodh në Kret, njëkohësisht ndodh edhe në Korçë, dhe nga ana tjetër ende nuk kemi dy vizitat ose dy, le ta themi, shkëmbimet më të rëndësishme me peshën më të madhe specifike që rakordojnë në nivelin e miqësisë apo qoftë edhe të fëqinjësisë së dy vendeve, që është përkatësisht vizita e munguar e kryeministrit të Greqisë në Shqipëri dhe anasjelltas e kryeministrit ton Rama në Greqi. Kjo do të thotë që kemi ende shumë për të parë dhe për të pritur në relacionet diplomatike midis Shqipërisë dhe Greqisë. Ndërkohë, po të heqim vrasjen e Ivanović, që ndodhi pak ditë më parë, Ballkani duket se ka hedhur një sër hapash pozitiv, marrë parasysh ligjin për gjuhën shqipe në Maqedoni, negociatat mes Maqedonisë dhe Greqisë, bisedimet e sotme në Korçë. A janë ndërgjegjësuar shtetet ballkanike se fqinjësia e mirë mund t'i çojë drejt integrimit? Jam në skepticizmin tim ta pranoj një konstatim të tillë, për arsye sepse edhe kryesuesi i radhë i Bashkimit Evropian, që është kryeministri i Bullgarisë, dy ditë më parë ndërsa po merrte mandatin e përfaqësimit në rotacionin qeverisës të vendeve të Bashkimit Evropian, e klasifikoi Ballkanin ende si një vend, si një hapësirë delikate për sa i përket qëndrueshmërisë dhe stabilitetit. E vërteta është që tensionet etnike, nacionaliste dhe aq më tepër ato që mund t'i konsiderojmë konspiracionet politike në Ballkan janë shpesh eminente. Nuk pretendoj ende se është qetuar plotësisht çështja e relacioneve fqinjore midis Greqisë dhe Maqedonisë, sikundër përderisa folëm për një agjendë kaq të mbajtur peng dhe sipas gjasave ende të zgjatur të çështjeve të pazgjidhura midis Greqisë dhe Shqipërisë, edhe këto janë premisa për të mos besuar se kemi arritur në një moment, apo aq më tepër, siç e thoni ju, në një fazë të re të pajtisë apo të qetësisë në rajonin tonë. Ndërkohë, kjo domosdoshmëri e momentit për t'u integruar, a mund ndihmojë edhe arritjen e një marrëveshje për çështjen e emrit në Maqedoni, duke qenë se është një tjetër negociat që po vjen? Duke ndjekur me vëmendje, besoj që përderisa kanë britur në opsionet e mundshme të gjetjes së stilemës emëruse të Maqedonisë në nivelet e ekspertëve dhe në nivelet e delegacioneve të diplomacisë asaj të Shkupit edhe të Athinës, besoj që të dyja palët janë më shumë se kur afër një zgjidhjeje, se që mund të nxjerrë momenti i fundit. Kjo është një çështje që edhe në librat e shenjtë parathuhet. E qartë. Falenderoj edhe një herë zoti Çipa. Ishte kënaqësi.